Razer edhe tani edhe Mirel Dako edhe Muja kanë bërë zgjedhjen atyre, sepse nuk mund të flasim si për diletar që e ka një pritë në Kosovën, edhe unë jam nga Shkupi, po, por ka shumë litarë, edhe shumë talenta në Shkup, edhe besoj se unë për veti kam zgjedhur Shqipërinë, sepse qish femëri kam dashë të luaj për Shqipërinë, edhe besoj se çdo shqiptar anë në botës ka dëshirë të luaj për kombëtarën shqiptare. Kemi marrë rezultatin e duar në shtëpi dhe janë të lumtur gjithë tifozët anë në botës, sidomos në Air Albania, gjithë stadiumi ish plak edhe emocionet e papërshkryshme. Normal është një fitore shumë rëndësishme për ne, sepse kemi pas një kontare shumë të fort. Ka shumë vite që Shqipëria s'ka fitu me Polonin. Normal jemi gjithë lumtur pasi fitum 2-0 ndaj një kontare shumë e fort si sash, dhe mese se du të vazhdem akoma ma edhe 3 ndeshjet e tjera kemi të radhës, që dojnë finale për ne, por gjithsesi kemi marrë rezultatin e duar në shtëpi dhe janë të lumtur gjithë tifozët anë në botës, sidomos në Air Albania, gjithë stadiumi ish plak edhe emocionet e papërshkryshme, sepse arritëm të fitojmë 2-0 që e morëm vitin e parë, edhe besoj se duhet të vazhdojmë kështu. Edhe besoj se gjithë janë të lumtur edhe kemi dhënë maksimumin, sidomos këtë ndeshje që kemi pasur tani. Besoj se akoma më shumë duhet t'japim nga veta çdo futbollist, sepse do të t'i kapim objektivat që i kemi me kontarë që të kualifikohemi, sepse çdo gjë e kemi në dorën tonë, sepse tani jemi vend parë dhe do të sa më shumë përgatitemi, sepse kemi edhe 3 ndeshje shumë të vështira. Normal është një rëndësi shumë e veçantë, sepse bësh gol kundër një kontarë shumë të madhe dhe të shpallët në gojef e goli maj mirë i roundit, po besoj se çdo gjë kam bën nga vetja dhe do hap akoma për kombëtarën shqiptare, sepse më rëndësi si thash është fitoria, nuk është më rëndësi gole se kush e shënoi apo ajo, por gjithsesi jam i lumtur sepse u shpall goli më i miri i raundit dhe besoj se do të vazhdoj akoma më shumë për të ndihmuar ekipin që të vazhdojmë përpara. Se kemi edhe 3 ndeshje të tjera, gjithsesi jam shumë i lumtur. Shire tani, kjo ndeshje ka rëndësinë e vetë, çdo ndeshje ka rëndësinë e vetë, por me çikim të, jo vetëm unë, por gjithë lojtarët e japin maksimumin që të fitojmë, sepse po të fitojmë do kemi edhe një këmp afër kualifikimit, por gjithsesi çdo ndeshje është e vështirë, normale, dhe gjithsesi duhet të përgatitemi, kemi kohë edhe pak, duhet të përgatitemi çdo lojtar, pa më pasish kush do vije, kush jo, sepse çdo lojtar që do të thirrë për kombëtarën shqiptare do të jap maksimumin 100%, 300%, sepse këto ndeshje shkruhet për fatin tonë, a do kualifikohemi ajo, sepse kemi arritë deri tani me shpirt e me zemër, kemi dhënë gjithçka që kemi arritë këto fitore, edhe besoj se do të vazhdojmë akoma që ta bëjmë kualifikohemi prapë në Gjermani, sepse çdo gjë ka shkuar shumë mirë, sidomos me stafin. Stafi ka bënë punë jashtëzakonshme, shumë të mirë, dhe kemi një ekip shumë të mirë si tash, edhe një staf shumë të mirë, dhe besoj se do të përgatitemi, sepse nuk dhet një ndeshje e leqshme. Por gjithsesi, unë do dëshiroj të shënoj gol patjetër. Flet edhe normal, gjitho trener për sa dhe pak është mësu me for shqip, por gjithse si me shumë flasim italisht edhe anglisht, por gjithse si Sirvinjo është një trener shumë i madhe dhe që ka bo një atmosferë jashtë zakonshme të kontarja dhe në kanë dimur shumë gjitho futbolist, nga i pari dhe rriti fundi që të jabëj maksimumi dhe të gjithë janë të lumëtër, sepse kemi një staf mrekullu shumë. Që sidomos edhe Zabalete dhe shumë Doriva dhe shumë stafi tjetë, gjithë mos t'i humbit është si, po gjithë stafi është perfekt edhe va, meritët të si, po se cili ka bo ka dhe maksimumin edhe prandaj jemi këtu vend parë. Po gjithë si, do të vazhdojmë si që kanë thonë të gjithë edhe trenerët edhe lojtarët që kemi edhe tre finale tjera. Në ndeshë që si është e stafi, sepse stafi në ka dhe shumë liri. Si nga dita e parë që kemi qenë në grumbullim me Sirvinjo me stafin,
edhe na ka dhënë një papamë, një foqi, një atmosferë, shumë ndryshe nga që ka qenë më përpara, dhe përse se nga kjo kanë e pak sa dhe pak ndikon, sepse atmosfera dhe çdo lojtare që e papësira, çdo lojtare që po bën mos që lojtarët ajë për maksimumin. Unë besoj se çdo lojtar është i lumtur, shumë i lumtur janë lojtarët, që kush vjen dhe kush kanë marrën. Por gjithsesi çdo lojtar që dhe presë ftesën është normal që është shumë i lumtur, sepse po bën shumë mirë si vinja, i ka bashkuar një grup, e ka bën një grup shumë fuqishëm, që nuk mund të ndaj askush. Unë besoj se grupi edhe familja që ka po si vinja si një familje në grup. Mendoj se edhe kjo është një pozitivitet shumë i madh, sepse për një kombëtare që jemi vend parë tani edhe po që shkojmë drejt kualifikimit, të mendoj se Silvinia ka bërë gjëra shumë të mëdha. Unë jam nga Shkupi, por ka shumë gitarë edhe shumë talenta në Shkup, edhe besoj se unë për vete kam zgjedhur Shqipërinë, sepse qish femëri kam dashur të luaj për Shqipërinë, edhe besoj se çdo shqiptar anë në botës ka dëshirë të luaj për kombëtarën shqiptare. Edhe unë mendoj se është zgjedhja e atyre, por gjithsesi unë për vete dua të flas, sepse jam më i lumtur në botë që jap maksimumin, jap shpirtin për këtë kombëtare, për këtë fanel. Edhe nuk e di, tani çdo lojtar do të vendos ai vetëm, sepse nuk mund të flas për çdo lojtar tjetër, mund të flas vetëm për veten, por gjithsesi unë do isha i lumtur që çdo shqiptar ta pranoj kombëtaren e Shqipërisë. Unë mendoj se nuk duhet farë me pas debate, sepse jemi ne vlezër. Jemi dy kombëtare që edhe kombëtare e Kosovës ka tani ka shumë lojtarë të mirë dhe shumë kombëtare të mirë, por gjithsesi unë besoj se nuk duhet kemi përçarëve në familje, sepse çdo shqiptar është i lumtur se çfarë do zgjidhë, apo Kosova apo Shqipërinë, por unë gjithsesi çdo kush është dëshira e tij, por unë sipas mendimit tim nuk është shumë mirë me pas përçarë ndaj Kosovës apo Shqipërisë, sepse jemi vëllezër, edhe tani edhe Mirel Dako edhe Muja kanë bërë zgjedhjen e atyre, sepse nuk mund të flasim si për diletar që e kanë pritën Kosovën, me sa kanë pas shumë pak lajme, e kanë pritën Kosovën, por gjithsesi tani kanë ardhur te Shqipëria dhe po japin maksimumin, dhe besoj se duhet çdo shqiptar anë mban botës duhet të jenë lumtur, sepse jemi vëllezër, dhe besoj se duhet pranohet kjo gjë. Unë mendoj se nuk ka asnjë problem, sepse çdo lojtar është dëshira e tij që kombëtar do zgjedhë. Po gjithsesi unë besoj se duhet nuk do ketë përçarje asnjëherë mes Kosovës dhe Shqipërisë, sepse jemi vlezër, asë njerë. Me të thënë drejtën, normal, pas çdo suksesi mund të kesh edhe oferta nga Evropa, por gjithsesi ja kam lënë dorë menaxherit, ka pas kontakte shumë, por gjithsesi jam fokusuar shumë te ekipi, sepse kemi edhe 4 ndeshje, jemi në vend tretë dhe po do të kemi Champions League Azia si stojnë këto në Kore, dhe do e shohim deri në kohë, sepse menaxheri po flet me çdo ekip që kanë kontaktuar, dhe nuk dhe për tani nuk dua të mendoj për ekipet që kanë kontaktuar menaxheri, sepse më shumë jam fokusuar te ekipi se na duan patjetër këto katër ndeshje të fitojmë që ta kemi vendin e tretë sigurt. Edhe unë e pash këtë lajm, por jam i lumtur sepse shumë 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 tifoz që e shohin kombëtarën në vendin e parë, dhe gjithmonë kanë qenë në mbështetjen e kombëtarës shqiptare. Po të gjithë nuk mund të përjashtoj asnjë tifoz, sepse çdo tifoz ka dëshirë që të vinë në stadion, por gjithsesi stadiumi mban 22.000 veta, dhe tash kush dhe ketë fatin më ardhën, besoj se kush ti ndash ato që s'do vinë, ndash ato që do vinë, do t'i bëjmë të lumtur në fushë, do të fitojmë, që t'i bëjmë të gjithë tifozët anë mban botës lumtur. Ndoshta mos duhet me bën një stadion 3 akoma, sepse kombëtarja po shkon shumë mirë, normal. Edhe pse jo, ta kemi edhe një stadion tjetër, nuk e di asnjëherë. Kemi shumë stadiume në Shqipëri që janë stadiume shumë mirë që mund të lodhë kombëtarja, por gjithsesi Armando Duka i di këtë gjë, por gjithsesi jemi të lumtur gjithë, edhe besoj se sa më shumë tifoz do të vinë në stadion, edhe sa më shumë stadiumet ketë më shumë vende për tifoz. Ketë
20.000, 50.000 që të lushë një stadion, sepse normal se kontare dhe sa ma shumë të ketë tifos, normal, gjitha stadion të jeti, anë e mban cepit të stadionit të ketë vetëm tifos, vetëm shqiptarë.